Të dashur Republikan, ku do që jeni? Meritokraci do të thotë të çmohet merita para së gjithash. Të vlerësohesh për atë që je aftë të bësh, e jo për atë se kush je. Të përkrohesh për zellin e madh të punës që shfaq, e jo për atë se nga vje. Të besohet puna, jo për atë se si dukesh, po për atë se sa e përgatitur je. E kjo gjë po dëshmohet nga bijat e Republikës sonë në çdo sferë. Majlinda Art, për ndritje e para flamurin e Kosovës në Rusi. Distria e Nora ndoqë në rrugën e saj dhe na quaj në qilë të shtatë në Japoni. Një asëredi quaj të pranvera i seni ndodhe në gjithësi, për irë të zbulimeve të saj në astronomi. Dua, Rita e Ereza, për shëndritësit si yje, në mbarë botën në muzikë. Diridona Baftiari është pilotja parë helikopterit e certifikuar në ushtri. Presidente, ministre, deputete, gazetare e shumë të tjera për na përfaqësojnë në jetën tonë shoqërore në përditshmëri. E gjithë kjo, falë punës së tyre të palodhshme, si dhe emancipimit tonë si shoqëri. Çdo sukses i bijave të Kosovës e bën më të lehtë rrugën për arritje të tjera në çdo lëndë. Prandaj vajzat dhe mbesat tona nuk meritojnë asgjë më pak se sa meritokraci. Ato duan besim, motivim, shkollim dhe vetëm barazi. Nuk duan falë të jepët asgjë, por thjesht të përkrojnë me merit. Si dhe të kenë mundësi që talentin e tyre të anshpoqen në vazhdimësi. Të edukosh një djalë, ke edukuar një familje në veçantë. Kurse të edukosh një vajzë, ke edukuar një popull të tërë në përgjithësi. Andaj, të mbështesim bijat e Kosovës sot në mënyrë që të bëjnë heroina në mëtë e të dalin kombit zot. Këtë mund ta bëjmë të gjithë bashkë.